Dikush që të do thellë qëndron larg teje. Merr një frymë të thellë, sepse ajo që do të lexosh nuk është frastësi, nuk është arbitrare, nuk është thjesht një mesazh, është diçka që shpirti yt ka pritur. Ka dikush në jetën tënde ose dikush që dikur ishte shumë afër teje që ka një dashuri brenda tij që nuk mund ta flas, një thellësi ndjenjash që nuk mund ta shpreh dhe një dëshirë që nuk mund ta lër pas, dhe megjithatë ai qëndron në distancë. Ky mesazh shpjegon pse. Jo arsyeja e dukshme, jo justifikimi që u jep të tjerëve, por arsyeja e vërtetë pse zemra e tij ende rreh për ty ndërsa këmbët e tij mbajnë distancën. Së pari, ata kanë frikë nga fuqia që ti ke mbi zemrën e tyre. Ky person nuk ka ndjer kurrë për askënd atë që ndjen për ty. Ti i ke tronditur, i ke zgjuar, ke bërë që pjesë të tyre të bëhen të dukshme që ata as nuk e dinin se ekzistonin. Dhe kjo i frikson më shumë se sa duan ta pranojnë, sepse kur ata të shohin, nuk shohin thjesht një person, ata shohin një pasqyrë të gjithçkaje që duan dhe çfarë kanë frikë më shumë të humbasin. Ata mbajnë distancën sepse ti i bën ata të ndihen të pambrojtur në një mënyrë që nuk mund ta kontrollojnë. Për ta, ti je shumë e rëndësishme, shumë e paharrueshme, shumë e fuqishme. Prania jote i çarmatos, mungesa jote i shkatëron, por të qenit me ty do të kërkonte një ndershmëri emocionale që ata nuk e kanë dhënë kurrë për askën tjetër. Së dyti, ata mendojnë se ti meriton një version më të mirë të tyre se ata që janë tani. Ka faj në heshtjen e tyre, jo zemërim, jo indiferencë, jo refuzim, por faj. Ky person mendon, e dua atë, por nuk jam mjaftueshëm. Ata duan të afrohen, por pyesin veten, çfarë nëse zhgënjej, çfarë nëse lëndoj sepse ende jam i thyer brenda. Ata mbajnë distancën sepse besojnë se nuk janë ende personi që duan të jenë për ty. Ata duan të vijë te ti të shëruar, të qëndrueshëm, të gatshëm dhe të sigurt, jo me ndjenja të papërfunduara ose luftëra të pazgjidhura brenda. Ata duan të jenë të plot para se të qëndrojnë përsëri para teje. Së treti, zemra e saj është besnike ndaj teje, por mendja e saj lufton kundër saj. Ti e prek atë në një nivel shpirtëror. Kjo lidhje është shumë e thellë, shumë fatlume, shumë e rëndësishme për t'u injoruar thjesht. Ata përpiqen të shpërqendrohen, të bindin veten se ishte thjesht imagjinat, por lidhja gjithmonë kthehet. Çdo herë që dëgjojnë emrin tënd, kujtojnë zërin tënd, ose nata bëhet shumë e qetë, ti kthehesh në mendimet e tyre. Zemra e saj përshpërit emrin tënd ndërsa mendja e saj thot, kujdes, mos u lëndo, mos humb kontrollin. Kjo luftë e brendshme e shtëron atë. Dhe kjo është pikërisht arsyeja pse ata mbajnë distancën, besojnë se distanca do ta dobësojë lidhjen. Por ironikisht, distanca vetëm sa i bën ata më të fortë. Së katërti, ata mbajnë plagë emocionale që nuk të kanë treguar kurrë. Plagë të vjetra, zhgënjime të mëparshme, tradhti, dhimbje zemre, plagë që i shtypin ata. Ti u kujton atyre për dashurinë, por dashuria u kujton atyre për dhimbjen. Kështu që ata ngrihen jo sepse ti i lëndove, por sepse zemra e tyre kujton se si ishte të humbasësh diçka të çmuar. Dhe ti je shumë e çmuar. Të afrohesh shumë pranë teje ndjehet rrezikshëm, të qëndrosh në distancë është më e sigurt. Ata nuk duan të thyen përsëri dhe nuk duan të të thyen ty. Së pesti, ata nuk të testojnë ty, ata testojnë veten. Ata nuk duan të zbulojnë nëse ti po vrapon pas tyre, nëse po lodhesh, ose nëse ende kujdesesh, ata duan të zbulojnë nëse mund të kontrollojnë emocionet e tyre. Nëse mund të kontrollojnë mendimet e tyre, të mbajnë zemrën e tyre të qëndrueshme pa u shkatëruar çdo herë që mendojnë për ty. Por e vërteta është, ata dështojnë në këtë testë çdo ditë. Ti nuk mund të dalësh nga mendjet e tyre. Distanca e lëndon atë më shumë se sa e kupton. Të qëndrosh larg nuk i bën ata më të fortë, i bën ata më të shqetësuar, më emocional, më të vetëdijshëm për ndjenjat e tyre. Së gjashti, ata besojnë se një hap drejt teje do të ndryshonte gjithçka dhe ata nuk janë gati për atë ndryshim. Ti nuk je një takim rastësor, nuk je një interes kalimtar. Nëse ata të afrohen edhe pak një bisedë, një fjalë e sinqertë, ata e dinë se gjithçka midis jush do të ndryshojë.
dhe ti nuk mund ta kthesh këtë. Ata e din, nëse ata të zgjedhin ty, do të jetë e vërtetë. Dhe kjo është pikërisht ajo që i frikson. Ata mbajnë distancën sepse e din se kur të kthehen, do ta bëjnë këtë plotësisht. Së shtati, ata presin momentin e duhur, por asnjë nga ata nuk ndjehet i duhur. Ata thonë me vete, ndoshta javën tjetër, ndoshta kur të kem riparuar veten, ndoshta kur jeta ime të jetë më e qëndrueshme, ndoshta kur të jem gati, por e vërteta është, nuk ka moment të duhur. Zemra e saj të do tani, frika e saj do më shumë kohë. Koha është bërë justifikimi dhe dënimi i tyre, sepse sa më shumë të presin, aq më shumë të mungojnë ty, dhe sa më shumë të mungojnë ty, aq më e vështirë do të jetë të afrohen përsëri. Së tetë, ata besojnë se ti tashmë ke zhvilluar emocionalisht. Kjo është një nga frikrat e tyre më të mëdha. Ata mendojnë se pata ke bërë veten më të fortë, se ke shëruar, se ke ndaluar së pritur, shpresuar, ndjerë. Ata friksohen se janë lënë pas në jetën tënde se dera përmes së cilës duan të rihyjnë është mbyllur prej kohësh. Ndonjëherë ata ndjejnë në heshtje energjinë tënde, shikojnë postimet e tua, humorin tënd, ndryshimet e tua vetëm për të parë nëse versioni yt që ata po e humbasin ende ekziston. Dhe ata friksohen se nëse kthehen tani, do të thuash, është tepër vonë. Kështu që ata preferojnë të zgjedhin heshtjen. Ti zgjedh distancën. Ata zgjedhin ndjenja të pazgjidhura në vend të një të vërtetë të dhimbshme. Së nënti, thellë brenda, ata shpresojnë se ti ende ndjen për ta. Edhe nga distanca, ata pyesin veten, a mendon ndonjëherë për mua? A ndjen ende këtë lidhje? A ndjen se më mungon? A e di se unë ende kujdesem? Disa net, ata betohen se ndjejnë energjinë tënde. Disa ditë, ndjen sikur ke zbehur pak, por ata ende të ndjejnë. Prania jote vazhdon të fluturojë rreth zemrës së saj. Kujtimet e tua qëndrojnë në mendjen e saj si shënues midis faqeve. Mund të mos flisni me njëri tjetrin, por shpirtrat tuaj nuk qëndrojnë të palëvizur. Së dhjeti, ata do të kthehen, por vetëm kur të kenë mbledhur mjaft guxim. E vërteta që qëndron në gjithçka është, ata nuk qëndrojnë larg për gjithmonë. Ata qëndrojnë larg vetëm derisa të stabilizojnë emocionet e tyre, derisa të kenë mbledhur guximin e tyre, qetësuar frikrat e tyre dhe vendosur për ndershmëri në vend të heshtjes, derisa të kuptojnë se ti nuk pret për sosmëri vetëm të vërtetën. Lidhja juaj nuk ka përfunduar. Kapitulli juaj nuk është mbyllur. Historia juaj ende nuk ka përfunduar. Do të ketë një moment ngadalë ose papritur kur ata nuk do të mund ta mbajnë më. Diçka do t'i nxjisë ata, një kujtim, një ëndër, një mesazh, një shenjë, një val mungese, një realizim se jeta është bosh pa ty. Dhe ky moment do t'i çojë ata përsëri te ti, jo sepse e planifikuan, jo sepse janë gati, por sepse zemra e tyre thjesht nuk mund të qëndrojë më larg. Mesazhi i fundit për ty, ky person nuk ka humbur nga jeta jote. Ai nuk është shkëputur, nuk është indiferent, nuk është i lirë nga kjo lidhje. Ai është thjesht i friksuar, i mbingarkuar, dhe ende nuk është emocionalisht i gatshëm. Por dashuria është ende aty më e fortë se më parë, duke u rritur në heshtje, duke u ndërtuar në distancë. Ata nuk qëndrojnë larg sepse nuk të duan, por sepse të duan shumë. Dhe kur të kthehen, do të jetë me ndershmëri, thellësi dhe të gjitha ndjenjat që nuk kanë guxuar kur t'i thonë me zë të lartë më parë. Nëse të pëlqeu ky video, mos harro të pëlqesh, ndash dhe abonohesh në kanalin ton. Faleminderit për mbështetjen tuaj.